Në Gjykatën e Posaçme u zhvillua sot seanca gjyqësore në ngarkim të ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj në kuadër të çështjes së njohur sterilizimi. Gjatë seancës, përfaqësuesit e SPAK-ut bënë me dije se në fazën paraprake gjykata ka vendosur rikualifikimin e akuzës nga shpërdorim detyre në bashkëpunim në vjedhje duke shpërdoruar detyrën dhe grup i strukturuar kriminal. Sipas Prokurorisë së Posaçme, ky ndryshim erdhi pas kërkesës së gjykatës për sqarim juridik, ndërsa SPAK deklaroi se i qëndron akuzave të ngritura. Nga ana tjetër, Beqaj kundërshtoi qëndrimin e organit të akuzës duke kërkuar njohjen me argumentet e plota të rikualifikimit. Ai u shpreh se dokumenti i paraqitur nuk përmban vlerë konkrete të dëmit të pretenduar dhe nuk evidenton veprime apo mosveprime të tij që justifikojnë akuzën. Edhe mbrojtja e tij ligjore përmes avokatit Ermal Yzeiri vuri në dyshim bazën ligjore të aktit të Prokurorisë së Posaçme, duke kërkuar nga gjykata të vlerësojë nëse janë përmbushur kërkesat e mëparshme ose në të kundërt t'u jepet kohë palëve për përgatitjen e argumenteve. Nga ana e SPAK-ut u theksua se dokumenti i dorëzuar përbën një sqarim të mjaftueshëm mbi ndryshimin e akuzës dhe procedurat e ndjekura deri në kalimin e çështjes për gjykim. Seanca u shoqërua me tensione, ku Beqaj vuri në dyshim pavarësinë e prokurorisë dhe paanshmërinë e gjykatës, duke pretenduar se rikualifikimi i akuzës nuk është rezultat i bindjes së organit të akuzës. Në përfundim, trupi gjykues vendosi shtyrjen e seancës për t'u dhënë kohë palëve për kërkesat paraprake dhe sqarime shtesë nga Prokuroria e Posaçme. Seanca e radhës do të zhvillohet më datë 28 prill ora 12. Ndërkohë, Gjykata e Posaçme pritet të shqyrtojë edhe kërkesën e Ilir Beqajt për të qëndruar jashtë kafazit gjatë seancave gjyqësore, çështje që lidhet me rregullat e sigurisë në sallën e gjyqit.